lidhur me gjuhën zyrtare në, në Maqedoni, gjuhën Shqipe. Unë mendoj se kohëve të fundit ka disa iniciativa të shoqatave dhe partive për të rishikuar te kushtetuta, te gjykata kushtetuese, dhe unë mendoj se këto iniciativa gjykata kushtetuese do të përgjigjet negativisht, sepse ajo që është arritur deri tani nuk besoj që të kthehet mbas. E dyta, edhe në librat e mia, edhe në paraqitjet e mia, unë mendoj se gjua Shqipe do të zgjidhet përfundimisht atëherë kur do të hyjë në kushtetutë së bashku me gjuhën maqedonase. Pra, me një fjalë duhet të hiqet 20%-shi që është sot. Jo të tërhiqen disa nene të cilët nuk i plotësojnë, por unë mendoj se gjua Shqipe ka nevojë për avancim më tutje, dhe unë besoj se partitë politike do të jenë të kujdesshme, mendoj se do kenë një vizion për të ardhmen e Maqedonisë, dhe gjithsesi gjua Shqipe duhet të gjejë atë që e meriton, pra si gjuhë zyrtare në, me status ekskluziv pra në Maqedoni.